Si të gjesh staf të kualifikuar? E, di shumë mirë, të gjesh staf sot, jo vetëm që është shumë e vështirë, gati mission impossible, por është edhe problemi që si ai të performoj në mënyrën më të mirë të mundshme. Nëse ti e ke këtë problem, nëse mendon që stafi yt është shumë mirë ashtu siç është, por ka nevojë që të ecë akoma më mirë, unë të ftoj në një event biznesi live fizikisht. Po, mund të jetë edhe online, mund të kesh akses dhe online, por kur je fizik aty ka shumë energji. 2000 veta në sallë ka shumë energji. Unë do të jemi ftuar si folës në eventin e Mendo Ndrysho Fito nga Ermal Mamaqi në Parkun Olimpik. Do të jetë në Tiranë në datat 15 dhe 16 nëntor. Nëse vërtet ke interes, çfarë është ky biznesi, çfarë është ky trajnimi, çfarë është ky trajnim biznesi, çfarë është ky eventi, ose ke qenë 100 herë, po çfarë do ketë këtë radhë ndryshe, unë të ftoj të komentosh më poshtë dhe të lësh një takim, të kërkosh një telefonat nga konsulentët tanë të biznesit për të të thënë nëse ky është i përshtatshëm për ty. Komento më poshtë.